fizikisht, realisht, kështu që ma në fund të ne mendoj se shqiptarët dhe serbet e kanë kuptu që vetëm një paqe që ndryshme mund të garantoj prosperitet të dyja vendeve, të dyja kombeve. Po, informacioni fundit në këto moment është se pavarësisht që ka përfunduar takimi trilateral, dy palët nuk janë larguar nga rezidenca e Titos ose nga vila e presidentit së Republikës së Maqedonisë së Veriut, pra, dhe gjithçka nuk ka përfunduar për sonte dhe me një farë forme lihet si mundësi edhe vazhdimi i negociatave në një periudhë tjetër kohore që nuk kupton nga sonte, por sonte do të ndodhte pa Borrellin, për arsye se Borrell ose do të anulojë një takim që ka pasur me kryeministrin e Irakut, siç e ka pasur të paralajmëruar, e atë nuk e di sigurt ndjon Shkupi ajo ndohur, nuk e di a ka pasur në Bruksel ose jo, ose vazhdon për një moment tjetër kohor dhe ky është një moment i ri, Idro. Pra mund të ketë një mosmarrveshje e ohrit. Siç e thash